Kush është populli më i zgjuar në botë dhe pse? Më ndiqni me vëmendje sepse është për të mirën e të gjithëve, për të mirën tuaj, për të mirën e fëmijëve tan e tjerë. Atëre, populli më i zgjuar në botë është Hong Kongu. Por çfarë ka ndodhur sepse kjo duhet kuptuar në thelb? Pse mendohet që janë më të zgjuarit? Fillimisht është Hong Kongu, pastaj japonezët, pastaj Kina, japonezët dhe pastaj Korea. Pra gjithë Azia, për të kuptuar më mirë. Tani, çfarë ndodh? Duhet të dini që ndërsa fëmijët tanë në përshkolla kanë një grup me libra pa fund, fëmijët e kinezve, ose në Japoni e tje, kanë pak libra dhe ata libra që janë tepër të rëndësishëm që t'i mësojnë ashtu siç duhet. Pra, pak, por të sakt. Jo shumë e përlumë, si thua shandej dikur në Shqipëri. Dhe kjo është pika bazë, sepse fëmija, në ratë të parë, mëson atë që është e nevojshme. Dhe tjetra, në përshkollat e botës, fëmijët, si shtash përveç librave pa fund, i lënë që të mësojnë ose të luajnë, çfar do loje, si të dëshirojnë ata, kundrejt kinezve. Kinezët ose japonezët, zakonisht kinezët, kinezët japin fëmijëve lojra inteligjente. Lojra që të zhvillojnë sensin e gjashtë, pra të zhvillojnë perceptimin e fëmijës. Ç'ndodh me fëmijën? Ne, kur kemi qenë të vegjël, shkonim në shkollë, kishte disiplinë, nuk është se nuk kishte disiplinë, por na kërkonin që të mësonim ato që mendon të dikush. Okay? Në shkollat kineze, përveç mësimeve, ka dhe diçka tjetër. Lojrat janë lojra inteligjente që bëjnë, për shumë ato me bambu, apo lojra tjera që janë inteligjente, ose puzzle, që zhvillon perceptimin e fëmijëve, por njëkohësisht, në përshkollat dhe kopshtet e Kinës, mësohet se si të qepin, se si të qëndisin, se si të pikturojnë, se si të zgjidhin problemet të mëdha, matematikore, fizike, geometrike, apo tjerë. Ose bëjnë lojra e përsëris edhe njerë, disa lojra ose ushtrime që janë për nëzitjen e psikikës dhe inteligjensës së fëmijës. Njëkohësisht, në Kinë, vazhdohet akoma sot, si dikur në Shqipëri që të bëhet gjimnastika e mëngjesit, vazhdohet akoma sot të bëhet gjimnastika e lehtë në mëngjes. Sepse gjimnastika, përveç se çliron muskujt, ndihmon lëvizjen e kockave, ndihmon perceptimin e njeriut, por nxit edhe inteligjencën. Është zbuluar kohët e fundit, pra nxit gjimnastika, duke qenë influenca këto ose vibrime, sepse ti gjatë ushtrimeve që bën, ti ushtron një ushtrim dhe krijon një vibrim, këto vibrime ndikojnë në neuronet e fëmijës dhe e ndihmojnë atë për të ecur më mirë përpara, pra për të nxitur sensin e gjashtë. Ndaj dhe fëmijët kinez ose japonez ose dhe korean janë shumë të shpejtë. Edhe në lëvizje, ti për shkak të një kinez nuk mund të matesh dot, sepse ata janë më të shpejtë se sa ne. Pikërisht sepse gjatë periudhës së rritjes së tyre fizike, njëkohësisht edhe psikologjike, ata janë rritur me atë frymë, me ato lëvizje. Dhe kjo e ka dhe ai ka një marsh më shumë se sa një evropian. Pikërisht kjo, nga studimet që janë bërë, ka nxitur mendjen e fëmijëve, derisa ata dal nga dal duke u rritur, janë bërë inteligjent. Do thotë në njëri nga ju, ja, mëse nuk janë inteligjent. Është e vërtet. Por duhet të dini një diçka mjaft të rëndësishme që askush nuk e thotë publikisht. Fëmijët kinesë, që tani disa prej tyre janë rritur dhe janë 20, 30, ndoshta 40 vjeç, sepse ka vite kjo që përdoret kjo metodë, sot janë ata liderat, ata që kanë prodhuar gjithë ato pajisje, këto pajisje që shihni këtu, e të tjera, e të tjera, e të tjera, bëhen pikërisht në Kinë. Dhe ata nuk flasin rinurt.
nuk ishe ata që të zien të bëhen si pune shqiptarve apo amerikanve apo evropianve që të mere me lafe janë punëtorë, kaq. Dhe ata nuk bëjnë shumë shoqëri me një evropian, sepse e din që në fund fundit një evropian në fund fundit e urren dhe nuk e do ashtu siç duhet si shok. Ndaj dhe ata i shikon distant. Për shembull ti nëse bën një punë me ta, ata të janë tër jetën, janë besnik me ty, kundrejt teje. Që gjithë bota shkon atje, sepse 60% e prodhimeve në mbar botën bëhet pikërisht në Kinë. Më thoni, nëse Qin kërkan kaq budallënjë atëre. Dhe pse thuhet që janë më të zgjuarit e planetit si kombë? Ë? Pikërisht për këtë. 62% e prodhimit botëror bëhet pikërisht në Kinë. Kina është bërë një potencë madhështore. Dhe askush nuk e ka kuptuar akoma që kinezët jo vetëm e kanë pushtuar me kohë botën, por do ta pushtojnë realisht. Sepse në çdo vend të botës ata po blejnë. Po të shikoni këtu në Rom, për shembull, nuk ka një cep që nuk kanë blerë. Mbajmë, do t'i them një, e kam thënë në një live këtë, po do t'ja u them se është vërtet kurioze. Vjen një kinez njërë, tek Via Nacionale, është një nga rrugët më të mëdha, më të rëndësishme në Rom, dhe shite një dyqan, që ishte mu në bulevard. Dhe këta fillimisht kishin dalë me 11 milion euro. Do e shisni 11 milion, sepse është vërtet një vend shumë ideal. Dhe shkoj kinezi, shkoj ati, dalë nga dalë, dhe a i jeton të këtu, në Itali, pra jeton, mendoj, akoma sot, por sepse dinte italisht, po shkoj atje, se nga i kanë treguar, disa që e njofin, janë të familjes ata që nga kanë treguar, dhe mori me një blok në doraj, shkoj atje dhe i tha ditën e parë, kam dëgjuar që ti shites dyqanin, këtu unë komplale dyqanin, komplale. Mirë i thanë ata, 11 milion, 11 milion, shumë fare, shumë, jep, Më pak. I tha, po mirë, i tha, a i tha, dhe ta bëjmë 10 milion. Shumë 10 milion, tha, se mua më duhet edhe për avokatin, thoshte për këtë, për atë. Po mirë, po e ule dhe pak, tha. Sa the? Po e thash 9.5. 9.5 apo 9.2? Pa, hajde bëj 9.2 edhe mere, i tha. 9.2. Faleminderit, edhe iku. Po ky është çmendur, tha, ky pronari i dyqanit. Ky erdhi këtu, tha, 2 orë, sa është, deri sa e qoj 9.200.000, dhe pastaj thot faleminderit e iku. S'mbaroj me kaq. Erdhi ditën tjetër, të njëjtën avaz. Sa kushton, të njëjtën avaz, sa kushton, deri sa erdhi momenti i fundit fare, pas 3 muajsh, e kanë shitur atë dyqan, jo më shumë se 3 milion, 2.800.000, mos gaboj, 3 milion. Pra fërsisht me gjithë çfarë pagoj edhe ekstra. 3 milion, sepse ai që kur 3 muaj vajti e ti dhe shdo ti dhe e shkoj, ti ma thejtë, shiko, më the, dje më the 7 milion, sot duhet të më thuash 6.5, ore nuk e shes më i thështë ai. Pas 3 muaj u detyruan që e shitën, sepse ai nuk kreshte, as kusht tjetër nuk shkon dhe ta blinde me ato shifra, dhe këshu e bleu kinezi, pse po e them këtë. Ju mendoni se ishte budalaj, a i me atë mënyrë që përdori ati e të kata, duke shkuar çdo ditë duke thënë sa kushton, edhe ti e the dje, ja sa e the ti dje, deri sa e uli nga 11 milion e qoj 3 milion. Pra, ajo është zgjuarësia, sa e qoj në shifrën që nuk mante më atje dhe çbëri, sepse këtë duhet kuptojmë. Pas një vit e gjysmë apo 2 vjetësh mos gaboj, diçka e tillë, e shiti po atë dyqan 5.600.000 gjë e tillë. 5.600.000 për 2-3 vit. Pra, ai brenda një vite gjysëm, 2 vitesh, fitoi 2 milion euro, prafërsisht. Ha? Brenda një kohë shumë të shkurtër. Tani, ka apo s'ka para tjetri, apo lo sepse ka para, pak rëndësi ka. Është zgjuarësia e ti, në qofse ai ka para, dhe ne, në qofse jemi të aftë, le ta bëjmë. Kështu.
Kështu që në qovë se në njëri ti shkon dërmend, pa mirë, ata kanë para. Nuk kanë para, sepse ata kanë qenë, kanë punuar si gjithë të tjerët, nga hiqi, nga zeroja, si gjithë bota. Por zgjuarësia, sepse këtë po thosha, që zgjuarësia lind së bashku me njeriun, por edhe kultivohet gjatë jetës. Dhe baza është jo vetëm familja, por edhe mësimet që merë fëmija në rritjen e ti. Sepse dal nga dal, ato mësime janë të rëndësishme, do t'i shërbejnë ati për të ecur mirë dhe për të qenë njëri i duhur dhe që ti përdor gjatë jetës ato. Pra, pse mendohet, si që thash, sepse ta përfundojmë këtu të si biset, që fëmijët kinesë apo nga Hong Kongu apo ku ta di unë, por gjithmonë ato zonat atje, janë më të zgjuar. Pikërisht pra, sepse në moshë të re, të vegjël, në përshkolla, u mësojnë çdo gjë. U mësojnë ndërtimin, u mësojnë të luajnë me golf, me ping-pong, të bëjnë dizenjo, të shtrijen përdhe, të lozin me rër, pra të bëjnë disa gjëra që fëmijët evropian apo botëror nuk i bëjnë. Dhe duhet të dini që njeriu lindi në natyrë dhe është mirë që ai krijoj formamentis ose të formohet pikërisht në natyrë. Sepse vetëm natyra do t'i japë ati atë çka i nevojitet përsa i përket trupit fizik. Kurse përsa i përket mendjes, janë të tjera lojra që u japin profesorët ose mësuesit në zënësve që rrisin ose nxisin perceptimin e tyre për të kaluar në një status tjetër, pra për të qenë më të zgjuar dhe të zgjoj mendimin ose energjin ose impulset e neuroneve për të zhvilluar sensin e gjashtë. Pra sensi gjashtë, pra ata që ndoshta nuk e din, sensi gjashtë janë disa perceptime që njeriu i ka, edhe pse shkencërisht nuk besohet në këtë, pra janë vetëm teori konspirative, por sensi gjashtë është parashikimi i diçkaje, ose telepatia, ose në qofse bje një send, bje fjala nga një lartësit, a je kap, dhe sepse ka perceptimin më të zhvilluar se sa njëri normal, pra shqisat janë më të zhvilluara, edhe pse kjo është fillimi i kapjet ose lëvizit i shqisës i gjashtë, me gjitha të, këto janë ato që bëjnë që fëmija ose fëmijet aziatik ose kines janë më të zgjuarit në botë. Më thoni se çfarë mendimi keni për këtë argument, do të dëshiroj një mendimin tuaj, pra sepse kjo ka të bëjë jo vetëm me ne, si thash, por edhe me fëmijët tanë. Kështu që një koment duke diskutuar së bashku, unë thash, them si gjithmonë, unë dhe Shkëndijen, pasaj së bashku mësojmë, unë nga ju, ju nga unë, dhe të gjithë së bashku kur diskutojmë, mësojmë shumë gjëra dhe informohemi. Faleminderit shumë, kush nga ka bërë ende ti bëj like faqes dhe kësaj video, shpërndajeni këtë video dhe pres komentet tuaja. Ditën e mirë.